Si bëhet, thot, uji i fryrë, hoxhë? Marr një enë ose një gotë ose një shishe me ujë, edhe merr avdes, me bismillah, e lexon surën Fatiha, një herë ose tri herë ose shtatë herë, secilën herë i fryn. Munësh, nëse priton shtatë herë ose s'ke kohë, ma pak, pastaj ajetul kursin, pse jo dy ajetet e fundit të surës Al-Baqara, Amene Rasulu, nëse i din. Pastaj kalon te Kul huwallahu ahad ose para saj qëllimisht po i shtoj disa gjana, mundesh Kul ja ejuhel kafirun, pastaj Kul huwallahu ahad, Kul eudhu bi rabbil falak, Kul eudhu bi rabbin nas, secilën herë i fryn enës që është uji në ta. Mundesh ma mirë edhe secili ajet. Për shembull Bismillahir Rahmanir Rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. E kështu me radhë. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Nëse gjithmonë, nëse ke mundësi. Duhet me konë nijeti i sinqert, besimtari duhet me qenë prej njerëzve të devotshëm me leje të Allahut azze ve xhel, prej atyne që janë të kujdesshëm ndaj namazit, e kështu me radhë, edhe në veçanti me pas besimin e saktë, jo prej atyne njerëzve të cilët kanë dyshime në besim ose kanë gabime në çështje të besimit.